Qendra e testim këshillimit vullnetar në qytetin e Korçës ka nisur fushatën sensibilizuese në lidhje me testimin vullnetar të rinjve për HIV-AIDS-in dhe sëmundjet e tjera seksualisht të transmetueshme. Në kuadër të kësaj fushate, këtë tejnte, studentët e Fakultetit të Infermjerisë në Universitetin e Korçës kanë kryer falas testin për HIV-in. Në kuadër të javës europiane të HIV-AIDS-it, meqense po afrohet dita botërore e luftës kundër HIV-AIDS-it dhe sëmundjeve seksualisht transmetueshme, qendra e testim këshillimit vullnetar për HIV-AIDS-in dhe sëmundjet seksualisht transmetueshme po zhvillon në Fakultetin e Infermjerisë një testim vullnetar për studentët e infermjerisë, pra me të rinjt, për të depistuar për HIV-in. Janë ofruar goxha studentë për të kryer testin për HIV-AIDS. Deri tani jemi të kënaqur. Këtë aktivitet ne do ta shtrim edhe në fakultetet e tjera dhe besoj se do të kemi pjesëmarrje të kënaqshme. Sterio shton mëtej se në këto fushata testimi vullnetar që ka kryer qendra e testim këshillimit nuk ka patur raste pozitive me HIV-AIDS. Në këto fushata testimi që ne kemi kryer nuk ka pasur raste pozitive me HIV, por më e rëndësishme dhe ajo që unë duhet të theksoj është se testimi vullnetar duhet të shtrihet masivisht, sidomos në të rinjt. Ne e kemi zhvilluar në vitet pararse këtë testim vullnetar dhe gjithmonë domethënë do të ketë fushata të tilla sensibilizuese për të ofruar të rinjt për të testuar për HIV dhe sëmundjet seksualisht të transmetueshme. Kjo fushatë sensibilizuese do të shtrihet për gjatë gjithë muajit dhjetor edhe në fakultetet të tjera të Universitetit të Korçës për të informuar të rinjt rreth rëndësisë të testimit dhe trajtimit të hershëm të HIV-it.